Hajde Nallia, so kari vogël, hajde. Hajde pra jerë Nallias. Pa hajde pra, hajde, hajde, nisu. Nisu. Qa bëna, e mirë, si kalove? Hajde tu nisi e Nallias, merë edhe atë, merë edhe atë trupin e malla, hajde. Hajde, hajde tu ardhe ti Nallias, e, hajde dhe tjerë, hajde pra, qa na qani karin, kam, hajde Nallias, merë edhe atë trupin e mall, merë edhe atë trupin e mall, ta biroj pluma. Hajde tu ardhe edhe tjerë. Merë edhe atë edhe hajde, rë. Nisu pra, qa na qa karin, kam, hajde. Hajde ti gjenerove. Ja ku e ke lokacionin, hajde këtu më ke 2 orë të të prit, po se erdhe ikë më na ha karin. Ja ku e ke dhe krahun tjetër. Ku je o kozak Dershimi? A se do të shihet njeri i familjes. Pa me që nga tjetër, këse ka të. Po të ja shi motrën ati, nuk kam për t'ja shkërdhy, rëp, dy herë ka shpëtuaj. Tretën të vërtetën e dini vetë. Respekti për polici shqiptare në në motër. Ha të shifsha motrën e rëp. Të na njek shteti më për koma komës. Për se erdhi. Ha, ha, erdhi gjerë të treshi, rëp. Tallje karin. O, kozak Derqimi, ku je, o pjellë motre? Ku je se s'po të shoh, o të qifsha rëp. O të qifsha motrën, me këto do bish viktim ti. Ja, me këto do bish viktim ti, o të qifsha motrën pjellë, me këto do bish viktim ti. Do të shihet motrën pjellë. Për ty janë mërë, o pjellë motre. Erdi që ky gjerë të treshi në në motrë, e kena si karrocë dore.